dini çfarë ka ndodhur në Shkodër të dielën apo jo? Që më nxiti të shkruaj atje. Domethënë ishte e pamundur të dilje nga Shkodra. E pamundur. Ashtu sigurisht se ka qenë e pamundur të dilje nga Shkodra edhe në pikun e verës. Për shkak se e vetmja ur dhe e vetmja rrugë që lidh Shqipërinë me Europën kontinentale kalon mespërmes qytetit dhe mespërmes një ure e cila të dielën mazdreke dhe gjatë gjithë natës nuk ka qenë e sigurt se ka mbahej. Për shkak të shembjes së urës së vjetër dhe përplasjes së saj tek ura, le ta quajmë më re, po ajo ka 50 vite që është ndërtuar. Dhe kjo është situata. Ashtu sikurse prej dekadash kërkojmë një mikalim në harkun e Bërdicës dhe asnjëra prej qeverisë, përfshirë dhe qeverinë në fundit, nuk e kanë bërë. Edhe i duhej qytetarëve të lëvizin në drejtim të lindjes në një hark shumë me kilometra të tëra për të kapur një 5 kilometrash ndalit qytetit, në formën e një harku. Edhe kjo është situata.